Surja Er-Rahman, Mekase, 78 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. I gjithë mëshirë shmi u a ka mësuar Kuranin robërve të ti. Ka krijuar njeriun dhe i ka mësuar ati të folurit e qartë. Dielli dhe hëna ndjekin rrugën e caktuar. Bimët dhe pemët i përulen Allahut. Ai e ka ngritur qiellin lartë dhe ka vënë balancën për çdo gjë, që ju të mos e shkelni atë. Prandaj, matni drejt e mos hani në pesh. Ai e ka bërë tokën për krijesat. Aty ka fruta të lloj-llojshme dhe palma hurmash me frutat si bistaqe. Ka drithëra me gjethe e kërcenjë dhe bim me erë të mirë. Pra, cilat dhunti të Zotit tuaj po i mohoni? Ai e krijoi njeriun prej baltës e thatë, ashtu si vorba, ndërsa gjindet i krijoi prej flakës e zjarrit. Pra, cilat dhunti të Zotit tuaj po i mohoni? Ai është Zoti i dy lindjeve dhe i dy perëndimeve. Pra, cilat dhunti të Zotit tuaj po i mohoni? Ai ka lëshuar dy dete që të takohen, por midis tyre ka një pengesë që nuk mund ta kapërcejnë. Pra, cilat dhunti të Zotit tuaj po i mohoni? Prej tyre nxirren margaritar dhe korale. Pra, cilat dhunti të Zotit tuaj po i mohoni?